jemi shumë të qartë. Më 24 prill, Europarlamenti ka votu dhe ka quajtur krim shfrytëzimin e surrogacisë me 563 vota pro dhe vetëm 7 kundër. Qofse neve kemi linjën drejt Europës, dhe këtë mund të them haptas që kjo forcë politike dhe opozia e ka linjën drejt Europës dhe për afrimit ligjor me Europën, automatikisht ky ligj të bie poshtë dhe është e çuditshme se si në të njëjtat ditë që Europarlamenti votoi dhe i quajti krim, në të njëjtën ditë u paraqit si projekt ligj në Parlamentin Shqiptar, që do të thotë në syrin tim, që këto po e shofin që s'do e bëjnë dot në Europë këtë gjë, dhe po kërkojnë një komshi, po kërkojnë një komshi që të shfrytëzojnë që është Shqipëria në këtë rast. Që do të thotë, nëse ne do parafrojmë legjislacionet, ne na duhet automatikisht dhe këtë ligj ta parafrojmë me tyren, dhe do thotë automatikisht ky vjen poshtë.